U Schwarzen Hole në kuvendit, periudhën në salën e seancave plenare të këtij institucioni. Kryeministri sapo zgjedhur i Kosovës Ramush Haradinaj nga këtu tregoi arsyet pse bojkotoi thirrjen e vetvendosjes të LDK-s, që tani janë bashkë në opozitë për debat parlamentar rreth programit qeverisës. Shumë e habitshme kjo ftesë për shkak se kërkesha për ndërprerje debatit erdhi pikërisht nga opozita. Edhe kanë bërë 40 shkrime për një seancë e 30 deputetë në salë, 31. Ne nuk e vlerësuam nevojshme, pra që ti përgjigjemi kësaj ftese, do ta respektojmë parlamentin çdo herë. Shefi i qeverisë mohoi se ka frikë të përballet me partitë opozitare në debat politik, pavarësisht numrit të madh të deputetëve që ata e kanë në legislaturën e 6. Kam qenë dje dhe kam kërkuar debat, me u përball, me ndëgju, me dhënë argumentet tona, e kanë lëshuar sallën. Pra, sot është kjo që ndodhë është e pa kuptim. Me gjithatë, Kryeministri Haradinaj la të kuptohet se mbani natë me LDK-n e VV-n, kur përkujtoj atë që ngjau të shtunën në parlament. Unë kam kërku debat, kemi kërku debat, në është mohu, pra është kërku me hynë votim. Në fakt, kjo gjesti Haradinaj që të djelë nuk pranoj të hynë në salë për të qenë pjesë e debatit me opozitarët, është diçka e re në veprimet e ti politike në kuvend. Kjo pasi vetëm 2 vjet më parë, kryeministri i Kosovës, atë botë pjesë e opozitës bashkë me vetëvendosjen, ishte ai që në pauza e momente kur salla mbushej me gaz lëcjellës, nuk e lëshonte salën. Madje mbahen mend pamjet kur Ramush Haradinaj, për të mos i lënë të mërziten nga pritjet e gjata, i shërbente me raki tashmë ish kolegët e tij, opozitarë.